Duro zamar, duro zamar, ti duro, kreytallal ya kishabo, kreytallal ya kishabo, me mukthi qish po vuj me po. Me të dhe në shans, për shumë me reklamu në firën fuqishme, e kështë reklamu? Po, e kështë reklamu, pëse? A tu ka shtu numri femnave që për që e dalë si model? Pa i shtuat, pëse ja? Po, të me thonë në respekt shtu që jo për diska. Do me thonë po të respektojnë femna? Po, respektojnë në matë, si femna, si me... A po qënë kisis? Kisis, e kejt. A tërdujë gjatje, përkrahen i danin? Përkrahen i danin, në të ardhmen, në këngëtar të ri. Ja, dhe, të falim dhe rej krejt ata që më përkrahen. Edhe ata që së përkrojnë. Edhe ata që së përkrojnë, edhe ata i respektojnë. E, pra, mendo që a i shkon një.